Fillojmë mbas 79-s, mbas tërmetit 79-s. Po 79-a kishin 6.6. Mbas 79-s ne nuk kishim ende një IGJUM, nuk kishim një institut seismik që masë seismiciteten. Madje valët seismiciteti i kanë matur Malizi në kohën e 79-s. Dhe mbas kësaj u projektua. Po ata kanë pas provojë tërmetësh në dha Jugosllavia. Kushtet teknike të projektimit që janë ende sot në fuqi janë për 8.5 të shkallës së Richter. Për 8.5. 8.5 shkallës së Richter. Pra të gjitha në fuqi 8.5 të shkallës Richter nuk ka mundësi praktike fizike të bjerë në Shqipëri, as ato nuk janë për. Ka. Shqipëria mund të gjenerojë tërmete me gjithë studimet që kanë bërë deri në 6.5 Richter, që është një magnitudë lokale. 6.4. Ky është 6.4. Kjo është maksimumi që mund të gjenerojë. Ka një hartë seismike për zonë. Po pra, se gjenerimi është në bazë të tektonikës një vendi që mund të bëhet. Po, falë, që janë tre plaka, tre drejtime të kajtë. 8.5 të bëhet në Kili. 8.5 të shkallës Richter. Po. 8.5 Richter. Kili ka rënë në 9.1. Por un po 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 do të katër ky është i barabartë me 9. Ju plasë plaka është 1000 kilometra, nuk është pak. Sokol, të sqaroj diçka që mos sa bëjmë teknike. Jo, pra kjo është para teknike. Një kolegë atë do të sqaroj, do të sqaroj. Njerëzit duan din, pallatet që bëhen, që ndërtohen në Tiranë, që janë ndërtuar në Tiranë. Flasim do të çfarë grad tërmeti përballojnë. Nuk po flas për muret sepse sa është teknike, po flas për kolonat e betonit. Jo, të futemi se kont që ti përgjigjemi sokol. Mos futemi në element shkencor sepse janë pafund. Ja se janë në prem dyre zotit ti gatuar. Testi i Tiranës tregoj që pallatet e mbas vitit 91 me këto normativa, me këto konstruktor që ne kemi, i rezistuan nga pikpamja statike shumë mirë tërmetit, tërmetit. Se sot njerëzit në këto pallate duhet të lënë qet. Për sa i përket muraturave, çareve të muraturave, neve nuk kemi dhe sot një standard që duhet me urgjencë të bëhet se si do bëhen muraturat e pallateve me kolona beton. Do të hyj në një moment në sensin kur bëhet llogaritja, po themi, neve e çojmë se për ndryshe duhet bënim të tërë bunker, që të mos ketë asnjë çarje. Tërmeti llogaritës duhet i ofroj strukturës mundësi që të shkëputet pjesa, ta themi, të struktura që janë me skelet betonarme, ndryshe ta themi të muratura e tullës mbajtëse. Duhet i ofroj që të shkëputet, se për ndryshe ka forca shumë të mëdhaja, futen elementët tjerë. Që që gjithë këto plasaritjet janë normale dhe neve e logarisim është një gjë, po themi ajo, pjesa e projektimit është për dëmtueshmëri të madhe. Problemi është që të mos të dëmtohet struktura kryesore, ta themi kolona, muret, mbajtëse, betoni, që të shkojnë në kolaps të godinës, edhe pjesa që do dëmtohet e muret të jetë me riparime të vogla, të jetë, po themi, e ribanushme, të mos shkojë drejt shkatrimit. Kjo pranon që do më thënë gjithë kodet e botës, ne punojmë me kodet, edhe bazohet në këtë filozofi. Kështu që, po themi, gjithë këto pjesari e qares është shumë normale për gjithë godinat. Dhe është ajo që e thatë me drejt dje komiteti që do të mbulohen me kostët e ndërtuese. Pra, 90% e godinë në Tiranë janë të kësaj kategorie, ne shpresëm që brënda muaj e djetorë po, të jenë të riparuar. Dakor, për ka e problem, dhe pasaj këtu ndoshta duhet e të përshirë sërës në ministrin Klosi, ka e problem, për shumë, pallatet vjetra edhe në qendër Tiranës, që katet e para, ju jeni ndërtuese, dhe ju tani, kur ndërtoni një pallat, ndërtoni 2-3 katet e para, ku di më për qendra biznesi, apo për dyqane, apo për restorante. Ndërkohë, tek pallatet e vjetra, këto janë bërë në mënyrë amatore. Ato e thjesht thosë sokol, por nuk më lejo që ta them. Të më fali ministri. Një nga ankohesh gjithmonë për mua. Po ankohem se ti s'më lejo vëlla, ti ja dhe llafin diku tjetër kujt, më prëve mes, sikur ke inato burr. Inat s'kam, po. Bëj shaka, bëj shaka. Në vëmendje të kam, po. Bëj shaka. Duhet të kesh parasysh diçka, ndërhyrjet si në ambientet e kateve të para, shtesave të katit dhe shtesat anësore që janë bërë në mënyrë amatoreske në Shqipëri, kanë ndikuar në mënyrë të dukshme në objektet e vjetra. Kanë prishur strukturat e objektet e vjetra dhe kanë prishur duktilitetin e përgjithshëm të gjithë të objektit. Dhe janë ato kanë sjellë probleme edhe pa tërmetin apo? Po, janë të rrezikshme. Edhe para tërmetit. Po, janë të rrezikshme. Dhe unë këtë desha të them, një nga arsyet kryesore
në jetë gjatësinë e një objekti është pikërisht ndërhyrjet dhe riparimet që kryen në objekt, që këto do të jenë në mënyrë profesionale. Ja, për shembull, ishte ai pallati që nxorën pak sekonda më herët. Ja, ishte kryeministri tha, një nga reagimet e tij tha, më futi të merrin, po ndërkohë. Po, ja. Atë desha të shpjegoj edhe nga ana tjetër. Kuratura do i riparohet. Ja vash, avenir. Ja, ai është rregull. Sokol, të lutem tani. Sokol, të lutem Sokol. Edhe diçka tjetër, që mos ankohem. Të flasat e ta mbyll. Të gjithë skeletet, siç e tha Avenini, kanë rezistuar. Projektimi ka qenë në mënyrë më të madhe elastike për efekt të atyre që tha profesori. Do me thënë, që të mos qajen strukturat, të ndrojnë këmbë dhe objektet mos kalojnë në kolaps. Dhe gjithë tjerën e kanë hëngër muraturat. Dhe muraturat, me ato kushtet paktit teknike që ndodhen sot, nuk janë bërë në për objekte. Sepse, këto muraturë janë bërë jashtë çdo lloj standardi. Nuk janë bërë lidhjet e mureve, se ka një kusht teknik që do të bëjnë lidhjet e mureve çdo 60 cm me dy shufra hekuri të futura ke kolonat që t'japin punë në përbashkët kolonave. Për shembull, vila e Laleve që themi u kthye edhe në ajo, simbol të tragjedisë. Ajo ka pas probleme të llogaritjeve statike. Sepse aty e pam që ajo ka rënë tjera të rëndësishme. Po, ajo ka pas probleme të llogaritjeve statike të konstruksionit. Neve kemi 8 vila, 9 vila që do të prishim në ditët në vijim, që kanë po të njëjtën problem. Stafat që i themi në inxhinierët, janë çdo 60 cm, kur duhet të ishin 7-8 cm ose 10 cm. Me llaf punuar kolonat me 4 fi hekur 12. Tani do të bëni atë një fare. Mundet është ky tërmet ishte vdekja e ligjit legalizimeve. Po, është vërtet. Ky tërmet se ky është një nga problemet që duhet të diskutojmë. Ky tërmet ishte vdekja e ligjit legalizimeve. Okay. Dhe në një pallat që ndërtoi unë me këtë konstruktor, nëse unë ikë dhe dorëzoja atë pallat, mas 5 viteve dikush i fortë i shkallët bën një kat sipër, ndryshon të legalizim dhe e çon për legalizim dhe ndryshuan gjithë parametrat që unë me sakrificë i ndërtova. Dhe ky ligj sot duhet këtë marrë fund. Në mënyrën më absolute, edhe një vit, një kaqe, edhe një vit, dy kaqe, duhet këtë konstruktorin, duhet këtë shpimin gjeologjik, si që bëjmë gjithë ne, që të shpojmë në mënyrë të rregullt, duhet të ketë sismologun atje që ti marrësh. Duhet të ketë sismologun. Ky drejtori i institutit dhe instituti duhet urgjentisht të ndryshoj kodet. Urgjenti instituti duhet lënë çdo punë tjetër. Absolut. Instituti duhet urgjentisht të bëj fusin në Shqipëri me dhunë eurokodet, të fusi normativat e mureve, fusi normativat e çdo elementit që përbën një pallat. Kontrolli në terren. Fakt ajo që do të që nga terreni që sa ndodhi tërmeti dhe ne u nisëm drejt Durrësit dhe ishim gjithë atje dhe realisht se ju do keni edhe pjesën e tretë ata njerëzit që realisht treguan heronjtë të ditës së parë, po unë kam ditur në një kategori. Ata mund të ishin ndër viktimat, ëh? Po.